Agjencia e Kullimit dhe Ujitjes pranë Bashkisë së Bilishtit po vijon punimet për pastrimin e kanaleve ujitëse dhe kulluese, të cilat u shërbejnë tokave bujqësore të katër fshatrave në zonën e Devollit. Këto fshatra furnizohen me ujë nga rezervuari i fshatit Grac dhe prej më se 15 vitesh nuk ishte kryer asnjë ndërhyrje për pastrimin e tyre, çka kishte sjellë që këto kanale të mos kryenin më funksionin e tyre. Specialisti i Agjencisë së Kullimit dhe Ujitjes, Kreshnik Ocelli, shprehej se këto ndërhyrje do të kryhen përgjatë gjithë gjatësisë së këtyre kanaleve që prej rezervuarit deri në pikën ku ai furnizohet me ujë. Bashkia Devoll prej një muaji e gjysmë kanë nisur planin e sistemimit të kanaleve kulluese dhe vadice. Kemi nisur nga rezervuari i fshatit Gracu dhe deri te burimi ku furnizohet ushqyesi i këtij rezervuari. Këto për një periudhë prej 10-15 vjetësh nuk kishte pasur ndërhyrje fare dhe pothuajse kishin dalë jashtë funksionit. Dhe për këtë arsye kthim në gjendje pune. Sa kilometra kanal do të pastrohen në gjithë të gjatësi? Në këtë segment është një gjatësi prej 3 kilometrash. Para sezonit të ujitjes do jemi plotësisht në funksion të plotë. Punimet po kryen nga punëtorët e agjencisë, pasi për shkak të terrenit malor, mjetet e kanë të pamundur të kryejnë pastrimin në to. Me përfundimin e këtyre punimeve do të vijojë pastrimi i kanalit të betonuar ujitës të fshatit Toçisht, i cili ka qenë jashtë funksionit prej 20 vitesh për shkak të amortizimit dhe dëmtimit të tubove në të.